Një nga krojet e fshatit Trebinjë është zaptuar prej më shumë se 30 vitesh duke lënë një pjesë të banorëve pa ujë të pishëm. Kjo situatë ka futur në konflikt të vazhdueshëm banorët me zaptuesit, të cilët thonë se kroji ju përket vetëm atyre. Nuk ta mbush mendin, doktor, as ma mbush. Nuk ta burrën e ty këtu. Po jo, pra te do ta shkojnë burrërinë neve, atë mirë. Nuk e mbush, po, edhe se kësa të ikë, të më ke rrungë të ikë. Ja, shikoj konfliktin. Banorët e këtij fshati furnizohen kryesisht nga krojet pasi rritja e ujësillësit është te jetë i amortizuar duke mos plotësuar nevojat e tyre. Kam 30 vjet që së rrollatem, qoftë në ish komunat edhe tash më vonë në bashki. Një ujë që vjen bilem me këta ne ziremi se ashtu është në mënyrë të çrregullt të gjithë kemi konflikt për ujë këtu neve. E përdorim vetëm për të larë në një pjatë apo në një enë, ajo një pikë që vjen një orë e pasaj më s'ngelet më. Më përpara ka qenë shtet. E kishte qenë lagjakt, disa shtëpi. Tashi e ka zaptuar një individ. Pikë pe ujë nuk na vjen. E kemi tonin thon. Ky ujë thot është toni. Faktikisht është shteti. Ish kryetari i Këshillit të Komunës Kurti Muço sqaron se kjo situatë është trajtuar shumë kohë më parë, por që deri më sot nuk ka gjetur një zgjidhje. Bëri një kërkesë për marrjen e ujit se është pjesëtari atij kroj. Dhe ky ekuponti nuk e zgjidhi këtë problem akoma. Vendimi që kemi marrë si këshill, edhe erdhi konfirmimi që të hipet të vi të ketë ujët e tij dhe ky. Ata persona që kanë erdhur atje, edhe e zaptuan dashi, kruan që mos se lënë këta. Sa u takon kërkesave, banorët pohojnë se i janë drejtuar çdo institucioni, por shqetësimi tyre ka rënë në vesh të shurdhër.